Në lidhje me vizitën që drejtuesja e prokurorisë krimeve të rënda Doni Kaprela ka zhvilluar ditën e sotme në spitalin e Durrësit, përcjellim edhe këto pamje të drejtë për drejta në fakt zonja Prela, por edhe prokurorët e tjerë, Anton Martini dhe Besim Hajdar Mataj, kanë marrë në dorë pikërisht këtë çështje, por në Durrës, në spitalin e Durrësit, ku ndodhet prokurori Arjan Doi, përveç zonjës Prela, është edhe Tonin Vocaj nga policia e kriminale, nga drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit. Janë këto pamjet e daljes zonjës Prela nga spitali i Durrësit, është edhe zoti Tonin Vocaj, ndërsa nuk kanë preferuar që të flasin për mediat, pavarësisht interesimit të jashtëzakonshëm të medjave që e kanë ndjekur që prej çasteve të para dhe vetë Ora News, që pak pas orës 16:30, kur u raportua fillimisht për këtë ngjarje të rëndë, për këtë atentat ndaj prokurorit Arjan Doi.